Lëvizja vetëvendosje ka shtyrë për një afat të pacaktuar protestën e cila ishte planifikuar të mbahej sot në orën 12 në Prishtinë. Vendimi është bërë i ditur nga krerët e kësaj force politike, pasi kryeministri kosovari Sa Mustafa në një deklaratë për mediat bëri të ditur se Aleksandër Jabllanoviç nuk është më pjesë e kabinetit qeveritar. Pavarësisht se vetja Jabllanoviçi, i cili mbante postin e ministrit për kthim dhe komunitete në qeverinë e Kosovës, e ka quajtur të papranueshëm vendimin e kryeministrit Sa Mustafa. Forcat politike opozitare janë shprehur të kënaqura nga kjo lëvizje e mazhorancës. Ndërkohë bëhet e ditur se lëvizja vetëvendosje dhe pjesa tjetër e opozitës vazhdojnë të këmbgulin edhe për miratimin e ligjit për reformimin e sistemit të administrimit të kompleksit mineral të Trepçës, por gjithsesi protesta është shtyrë. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka deklaruar ndryshe nga sa mendon kryeministri Mustafa se protesta nuk ishte politike. Kosova nuk mund të mbetet shtet vasal dhe të ndikohet nga Beogradi, ka thënë Kurti. Më herët, lëvizja vetëvendosje kishte deklaruar se protesta e sëmërkurës do të mund të anulloj vetëm nëse përmbusheshin kërkesat e tyre. Vetëvendosja dhe forcat e tjera politike opozitare për largimin e Aleksandër Jabllanoviçit nga posti ministrit për kthim dhe komunitete dhe për miratimin e ligjit për reformimin e formës së administrimit të kompleksit mineral të Trepçës. Opozita ka organizuar dy protesta në Prishtinë, ku protesta e dytë u shoqërua edhe me akte dhune mes demonstruesve dhe forcave të policisë së Kosovës. Disa javë më parë, ministri për kthim dhe komunitet Aleksandër Jabllanoviç ofendoi qytetarët e Gjakovës duke quajtur ata egërësira. Ndërkohë qeveria e Kosovës pas presionit nga Beogradi e tërhoqi nga rendi ditës në kuvend ligjin për reformimin e formës së administrimit të Trepçës. Këto dy veprime nxiten fillimisht protestën qytetare në Gjakovë dhe grevën e minatorëve të Trepçës, të cilat më pas u shndërruan në protest më të gjerë në Prishtinë, me përfshirjen edhe të opozitës. Fillimisht kryeministri kosovari Sa Mustafa deklaroi se kërkesat e protestuesve nuk do të plotësohen, por tani ai pranoi të largohej nga kabineti përfaqësuesin e komunitetit serb Aleksandër Jabllanoviç.